dhe jemi duke fol për Hudin alayhi salam dhe popullin e tij Ad. Realisht jemi duke i paraqitur para jush ajetet kuranore prej sureve të ndryshme të cilat flasin për Hudin alayhi salam dhe për popullin Ad. Në mësimet e kaluara ishim në surën Fussilat. I kishim dy ajete aty dhe pam sharimin e këtyre ajeteve dhe lidhshmërinë e këtyre ajeteve me atë që i paraprinte këtyre ajeteve se si Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e thriste popullin e tij i dhujtar të Mekës në besimin Allahu një dhe se nëse ata nuk e pranojnë këtë ofertë atyre ka për t'ju ndodh mithlu sa'iqatu adin wa thamud ndëshkimi siç i ka ndodh ndëshkimi popullit Ad dhe popullit Thamud. Dhe pas kësaj pjese që të fletë sura Fusilat për Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe ballafaqimi popullit tij erdhen këta dy ajete 15 dhe 16 për tregu bisedën e Hudit alaihi salam me popullin e tij Ad dhe ndëshkimin e tyre. Që sot të kalim në një sure tjetër, sureja Al-Ahqaf. Zotën kjo sure e ka marë emrin për shkak të vendit ku ka ndodhë kjo ndodhi. Edhe këtu e shohim urësin e Allahut Dhul-Gjelal në emërimin e sureve. Se çdo sure ka emrin e vetë për diçka për ndodhive që fletë për the ajo sure. Andaj sura Al-Ahqaf e ka marrë këtë emër pasi që flet për vendin Ahqaf në të cilin vend ka jetu populli Ad dhe në të cilin vend Hudi alayhis salam e ka kryer detyrën dhe angazhimin e tij. Ktu i kemi 5 ajete në këtë sure. Normalisht pastaj vazhdon në surën Dhariyat. Kemi dy ajete në surën Al-Qamar, kemi 5 ajete në surën Al-Haqa, kemi 3 ajete në surën Fajr, kemi 3 ajete dhe me këto përfundon përshkrimi kuranor i momenteve të caktuara nga historia e popullit Ad dhe gjithashtu historia e Hudit alayhis salam ballafaqimin me këtë popull. Ndoshta dikujt për neve pak i zgjatët edhe i bezdiset ndalja e stërholuar në këto ajete kuranore, por se, si kur se kam përmendur në disa derset kaluara, ndalja në ajetet kuranore, qëndrimi në çdo fjalë prej këtyre ajeteve kuranore, madje qëndrimi në çdo shkronjë prej shkronjave që i formulojnë këto ajete, përveç që është shpërblim i madh, është knasje veçantë sepse kemi të bëjmë me fjalën Allahu Dhul-Gjelal, megjithse mundësitë tona për të shpalosur këtë ato kuptime që i bartin në vetë këto ajete është e kufizuar, por mjafton që na kalojmë çaste dhe momente duke u shoqëruar me këto fjalë të Allahu Dhul-Gjelal, me këto me bekimin e këtyre fjalëve të Allahut subhanahu wa taala dhe pa marr parasysh sa zgjasin këto mexhlise, kënaqësia që e përjeton shpirti nga shpalosja e domethënieve dhe porosive që dalin nga këto ajete kuranore është shumë e madhe dhe është e pazëvendësueshme realisht dhe para çak për besimtarin, për neve në veçanti, së është më rëndësi sa zgjasin këto mexhlise, sa është më rëndësi kënaqësia që duhet të ndjejmë dhe e ndjejmë gjatë kalimit në këto ajete kuranore. Allahu subhanahu wa taala në këto ajete, ajeti 21, 22, 23, 24 dhe 25 thotë kështu: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف
وقد خلت النظر من بين يديه ومن خلفه أن لا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رآه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. Kujto, o Muhammed, edhe zakonisht të gjitha rëfimet kuranore i vinë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam si përkujtim që për të shfaq lidhjen historike që e ka Muhammedi sallallahu alaihi wasallam si vula e pejgamberëve me të gjithë pejgamberët para prak, sepse të gjithë ata e kanë pas të njëjtin rol dhe mision të cilin e ka edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj tha wadhkur akha adin, kujto vllahun e fisit Ad. Do thot kujto se Adi ka qenë bir i këtij populli, Hudi alayhi salam ka qenë bir i këtij populli. Dhe se kur është njeriu i popullit vet, ja ka gajle popullit vet më shumë se i huaj. Edhe këtë çështje kemi asharuar në para shumë derseve se Allahu i madhërisëm jo rastësisht të gjithë pejgamberëve, të gjithë popujve pejgamberin e ka quajtur nga populli i vet. Edhe sikurse duhet ta kryejmë këtë detyrë ne hoxhallarët shqiptar në thirrjen e popullit ton shqiptar në islam, askush nuk mund ta luaj këtë rol. Edhe sikurse mund ta përmbushim na këtë detyrë, askush nuk ka mundësi me përmbush. Dhe kështu ka dashtë Allahu i madhëshëm të gjithë popujve, pejgambert ja ka qu nga ai popull. Idh anzara qaumahu bil ahqaf, e ky pejgamber Hud alayhis salam ja tërhoqi vërejtjen popullit të tij në vendin e quajtur Ahqaf. Ahqaf, çka do të thon haqfun, hiqafun ose ahqafun, kanë thonë nga gjuha arabe, janë kodrinat me zalë, me rërë. I keni pa ju për shembull në shpëtira, se si bëhon kodrat e mëdhaja, të gjitha ato më ketë zalë. Sot normalisht, këto kodrina me zalë janë atrakcion turistik. Shkojnë njerëzit për safari në to. Mirë po, kjo është pjesë e jetës së zakonshme në botën arabe në veçanti dhe mediteran në përgjithësi, se kur është klima e thatë, bën këto oaza, kushtimisht thonë të shkëtirave, pjesët të mëdhaja mbrenda një hapësire gjeografike, ku e shef këtë zalë, këtë rërë, kokrat kuarcit të imt, që ato e përbëjnë ato kodra të mëdhaja. Andaj është quajtur ky vend Ahqaf. E kemi përmend në disa në një pjesë më herët se Ahqafi ky vend është në jug të Arabisë Saudite, jug lindje faktikisht. Është në drejtim të Jemenit. Dikush ka thonë se është Hadramauti, pjesa e Jemenit, ky vend në cilin ka jetu Adi, populli Ad, edhe në cilin vend Hud alayhis salam e ka kryer detyrën e vet. وقد خلت النظر من بين يديه ومن خلفه اوهود نوك اي باري me këtë pun. Edhe para te ka pas pejgamber që kanë thirr popujt tyre, edhe pas te do ket. Shife Allahu i madhëshëm këto ajete i Hazret Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, a dhe thot kujtoje vllau në Adit i cili u tërheqi vërejtjen popullit vet në Ahqaf. Pastaj thot
edhe para ti ka pas, edhe pas ti ka pas. Do më thonë, kjo punë është liq, regull. Ka, ka pete Ademi Arisan, dhe të ti o Muhammed, sallallahu aleyhi sallam, gjithë për nga mërët, i kanë ftu popujt e tyre në besime në Allahu një, në monoteizëm. Cila ka qenë boshti i thirës e tyre, en la ta'budu illa Allah, që vetëm Allahun të adhuroni. Asgjë tjetër është ti. Edhe besoj që kjo çështje është përsëritë dhe ka për të përsëritur. Në të gjitha rrëfimet kuranore për pejgamberin e Allahut, do e kemi këtë çështje. Pse? Se boshti i thirrjeve të gjithë pejgamberëve është ky. Qëllimi i krijimit të qiellit dhe tokës është ky. Ekzistimi i ditës së llogarisë është ky fakt. Krijimi i xhenetit dhe xhenemit është ky fakt. Krijimi i xhihadit, detyra obligimi i xhihadit është ky fakt. Që të arrijet adhurimi Allahut një dhe të shmanget idhujtaria nga fytyra e tokës. Andaj të gjithë pejgamberët e kanë filluar prej këtij parimit. En la ta'budu illa Allah, që vetëm Allahu të adhurohet. E kjo çështje, sikur se të ishte kuptuar mirë për njerëzve, njerëzit gjithë se si do jetonin shumë më mirë, në përputhje me udhëzimet e Zotit dhe urdhat Allahu Dhul Gjelal dhe porosit e pejgamberëve të kohës e për neve me udhëzimet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Inni akhafu alaikum adhabe yawmin adhim, pse unë ju thras juve dhe ju ftoj në besim në Allahu një, pasi që kam frikë për ju për ditën e nga dita e ndëshkimit të madh. Edhe kjo tregon altruizmin e skajshëm që kanë pas pejgamberët e Allahut. Altruizmi, ju e dini, është qëllimi me ja dash tjetrit të mirë më shumë se vetvetes. Gjithë pejgamberët, popujt e tyre nuk i kanë thirrë në besim në Allahun një për të fituar ata. Për të fituar pushtet, për të fituar pasuri, për të fituar famë. Jo. Këtë angazhim e kam bërë sepse u kam pas frikën atyra. Edhe kjo me automatizëm pejgamberët Allahut i bën njerëz të mëdhej. Të gjithë angazhimin e tyre në ndryshimin e shoqërisë e kam bërë për të mirën e shoqërisë. Edhe kjo duhet me qenë motoja e jonë në jetë e hoxhallarëve edhe të gjithë atyre që dojnë me vazhdu rrugën e pejgamberëve. Që angazhimin e tyre në botë ta bëjnë me qëllim për të ndryshu gjendje e njerëzimit dhe për të mbrojt ata nga sheri i vetës të tyre dhe sheri të gjitha krijesave që bartin sherë. Inni e khafu aleikum adhabe yawmin adhim, kanë frikë nga ndëshkimi i ditës së madhe. Ndëshkimi i ditës së madhe ka dy kuptime, ka mundësi me qenë ndëshkimi i ahiretit, djetartë kanë thonë ka mundësi me qenë edhe ndëshkimi i madh i kësaj bote, se fundi i refuzimit të pranimit të besimit në islam ose në monoteizëm është ndëshkim. Në popujt e kaluar ka qenë ndëshkimi që në dunja. Me ardhën e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ndëshkimi është largu nga kjo botë, ka mbetë vetëm e ahiretit, ama të popujt e mëhershëm ndëshkimi ka qenë edhe në dunja. Qalu e gjietena li të efikena an alijetina, i than i dhujtartë, e popullit Ad, Hudit a.s. a ke arti me nërgu nga adhurimi i zotrave ton, fe etina bima te iduna in kuntemin e sadikin, eja, realizoje atë kërcimin tanë nëse je i sinqert, kale in në mëllin mu in dhe Allah, une nuk di se kur kam ardhë kënë dëshkim nda jush, se këtë edin vetëm Allahu, na kemi diturit kufizume, edhe nuk kemi kompetenca dhe ingerenca me ju ndëshku juve. Atë e bën Allahu. Kur e bën, si e bën, është puna e tij. Mirë po, çka është detyra jonë? Wa ubellighukum ma ursiltu bihi, e jemi është me përcjell porositë e Zotit tek ju. Me bë belag, me bë tebligh, me përcjell fjalët e Allahut tek ju. Walakinni arakum qauman tajalun, por jam duke pa se ju jeni një popull që keni ignorancë dhe e ignoroni të vërtetën. Me qenë ignorant dhe dashamir i mësimit, shpëton. Zotën, as kush nuk lind i ditur. Ama me qenë ignorant
edhe me e injoru të vërtetën, atër I thotë sa injorancë në katëror. Edhe normalisht kjo njeri, ose kjo popull e ka fështirë e shpëtimin, udhëzimin apo shpëtimin. Falemma rauhu a ridhen mustekbile e udjetim, e tash kur e panë se po vjen një grumull I rejeve të zeza, drejt vend banimit të tyre, u detohen luginave që I kishin, kalu hadha aridun mumtiruna, këto rejt që po vin, do në asilin shi, sepse Allah I madrishëm këtë popull e sprovoj me një thatësi shumë të madhe, me erëra shumë të nxehta, dhe kur I pan rejt e zeza, me nduhen se këto rejt janë duke sil shi me vete, dhe pritën që të mushen luginat të tyre me ujë. Edhe thanë, ja erdhen rejt me ujë, bel hua mas ta gjeltun bihi, por kjo nuk ishte rejt që sillnin shiun me bereqet, por ishte ajo që ju e kërkonit me ju ardh me njëherë, në dëshkimi I Zotit. Rihun fiha adhabun elim, ishte erë në të cilën që ndronte dëshkimi I dhemshëm, të dëmmiru kulle shejin bi emri rabbiha, erë fortunë, e cila shkatron çdo gjë me urdhën të Zotit të vetë, fa asbahu la jura illa mesakinuhum, edhe kjo fortun shkatroj krejt që ka kaploj edhe nuk ngeli asgjë përveç shtëpive të tyre, vendbanimit të tyre, kedhalike nezil kaume lë mujrimin, kështu I ndëshkojnë popujt kriminal. Pra kjo është përkthimi I këtyre ajeteve, ajeti 21, 22, 23, 24 dhe 25, I surës Ahqaf, ku Allahu Dhul Gjelal edhe këtu dha disa sekuenca, disa pjesë nga këto ndodhi që ka ndodhë me popullin Adit, popullin e Hudit a.s. Pra, këto ajete në edhan disa udhëzime, ose disa porosie, ose disa qarime. E para, këto ajete të në tërguan në vendi ku ka ndodhë këndodhë. Dhe I tash së shpërmendë. Na kena përmendë se surën në Ahqaf përmendët flitet për popullin Ad dhe Hud në a.s. Edhe kena përmendë se është emri vendit, po konkretisht në këtë surë, surën në Ahqaf në këto ajete, përmendët vendi I ndodhisë të këti të regjimit. Dhe normalisht njerëzit kanë merak me ditë geografin e vendeve historike. Ku ka ndodhë ato ndodhi, këtu Allah I madhishëm në përmendë se ka ndodhë në Ahqaf, në e përmendëm se vendi Ahqaf është në juglinjët e Arabisë Saudite, është në Jemen, dhe me vetë faktin se është në Jemen, të regonë se këta popuj kanë qenë popuj Arab. Edhe, jo rasisht, Allah I madhishëm një tha Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem këto porosi, dhe tha kujtoje vllahun e Adit, I cili u atërhoqi vërejtjen popullit vet. Se edhe ti o Muhammed si Arab ja ke drejtuar thirrjen tënde kurëshitëve që janë Arab dhe ky popull kurëshitët. Nëse e pranojnë ftesën tënde, shpëtojnë nga ajo që I ka ndodhur popullit Ad, të cilët e kundërshtuan ftesën e pejgamberit të tyre Hudit, alayhi salam, dhe ndodhi dëshkimi I tyre në atë kohë. Andaj edhe kurëshitëve, nëse nuk e panojnë thirrjen tonë, ka më ndodhur ajo që ka ndodhur popullit Ad. Se edhe ata Arab, edhe ju Arab, plus nuk është shumë larg për juve, është brenda kufive të gadishullt arabik, dhe logjika është shumë e thjeshtë për me e përmend këtë shembull në komunikimin tan me popullin tan. Normalisht ka sqarime të ndryshme në tefsir për lokacionin gjeografik të kësaj ndodhie, po më e saktë është kjo që e përmendëm, dikush ka thonë është mes Omanit edhe Jemenit, dikush ka thonë është, do thotë, brenda Jemenit, po si do qoftë çaj pjesë gjeografike është vendi ku ka ndodhur këndori. Porosia tjetër që del në më thonë prej këtyra jetëve është se gjithë pejgambert e Allahut
u kanë pas gale popujve të tyre dhe ndëshkimi që ka mundësi me ju ardhë nga Allahu subhanahu wa taala. Një gjë që sot fatkesisht shumicës për neve nuk na nuk e ndjen. Për shembull pejgamberi Allahut në çdo moment të jashtëzakonshëm që ndodhte në kohën e tyre, ata kishin frikë mos vallë kjo është ndëshkim pi Zotit. Për shembull Muhamedi sallallahu alaihi wasallam çdo herë që frynte ndonjë erë pak më e fuqishme, e lutte Allahun madhëshëm që Allahu të na ruaj nga ndëshkimi i tij. I prishe i ftyra dhe shifej friga të aj se mos val kjo erë e fuqishme, kjo fortun të jetë shkak ose të jetë fillimi i ndëshkimit të Allahut ndaj ati popull, ndaj ati vendit. Këto ndjenja sot nuk e ekzistojnë të muslimanët, fatkesisht. Rallë ka besimtar të devoshëm, të sinqert, që kur shohin se të pronë zulumi, të pronë gjunahat, të pronë devijimi, të pronë lajthitja, të pronë degenerimi, me fillu më ushqetsue se Allahu i madhëshëm ka mundësi me na ndëshku. Pse ndodh? Sepse fatkesisht shumica prej neve jemi pjesë e këtyre gabimeve shoqërore që ndodhin. Ndoshta na nuk i bëjmë këtë punë si bëjnë ata, por jo çdo herë i kundërshtojmë me zemrat tona ato gabime që ndodhin. Edhe për shkak të qëndrimit indiferent, jo refuzues spaku me zemrat tona kashi fenomeneve negative, na adaptohemi në të gjendje edhe nuk na dhem zemra, as nuk na shqetësohet shpirti prej degjenimit që ndodhë në vendin tonë. Edhe andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, e këtu është një pikë shumë më rëndësi që na duhet me e pas parasysh edhe duhet në prizmën e saj me bo analizë imanit tonë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çka tha? Men ra minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi. Kush për juve e shef një të keqe, le ta ndron me dorë. Ai që ka pushtet. Pushtet ku tham, nuk do të thonë me qenë ti mbret ose kryetar. Po ti je drejtori i fabrikës, ke pushtet në punëtorët e tu. Ti je kryetar i familjes, ke pushtet në familjen tone. Ti je kryetar komune, ke pushtet në komunën tone. Se cili me ingerencat e veta që i ka. Andaj kush ka pushtet dhe ka fuqi, të keqen e ndron me dorë. Edhe normalisht sot na jemi dëshmitarë se një pjesë e madhe e pushteteve muslimane nuk e largojnë të keqen me dorë. Megjithëse kanë mundësi. Por lejon e keqja me u përapse se presioni kufrit dhe presioni i të këqive është shumë i madhë ka shikyre pushtetarëve musliman dhe ata nga dashuria e madhe për pushtetin dhe përfitime që i kanë nga pushteti i nështrohen presioneve të kufrit dhe të prishurve dhe nuk e ndalojnë të keqen dhe nuk e ndryshojnë të keqen. Bile e lejojnë edhe e ndimojnë të keqen më përhapë. Ande njëra prej karakteristikave të një pushtetarit të mirë musliman është urdhërimin e të mirë dhe ndalimin nga e keqa. Dhe në munges të këti parimit, ai pushtetar humbë nga legitimiteti i ti si pushtetar musliman me aqë sa ai largon nga veti e ti këtë karakteristikë, urdhërimin e të mirë dhe ndalimin nga e keqa. Andaj Allahu i madhëshëm kur përshkum besimtarët e devotshëm pushtetarët e mirë thotë in makkanahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahu anil munkar. Pushtetarët e mirë janë ata që kur u japim atyre pushtet e falin namazin, e japin zekatin, urdhërojnë të mirë dhe ndalojnë nga e keqja. Kështu Allah i ka përshkruajt pushtetarët e mirë që parimi kryesor në jetën e tyre është promovimi i të mirës dhe urdhimin të dhe ndalimi i të keqes dhe pengimi i saj. Do të nuk ka vetëm se promovimi i vlerave, por ka pengim edhe i të këqijave. Kështu shkojmë paralel. Andaj kush është i të keqë, i ta ndron me dorë. Fe in lam yastati
E nëse nuk ka mundësi me dorë, për shkak se e keqja është më e fortë. Ti nëse e merë pushtetin edhe keqja është më e madhe, dhe ti mundohesh me pushtet, me fortë, me ndru të keqen, e keqja ndron ty, të largon. Ju e dini e shifni sot në botë që ka pëndodhë. Kur një pushtetar musliman mundohet me insistu në drejtësi dhe për hapit vlerave, vinë njerëzit nga pjesa e ti, tabori i ti, mos lasin për kundështart, e shesin shpirtin shejtanit, edhe shkojnë me armikun, edhe ja bëjnë puqin, edhe rëzojnë. Kjo ka ndodhë, dhe mund të dy dekadat i fundit, kemi shumë shembuj në botën muslimane, ku vetë musliman bëhen bashkë me armiqtë e islamit dhe e pengojnë pushtetin e një pushtetari musliman të drejtë. E mos flasim për kundështarë. Andaj në këto situata kur ndryshimi ose ndalimi i të keqës dhe ndryshimi i të keqës me fuqi mund të jetë shkak për ndryshimin tan dhe largimin tan, atëherë kalon te e dyta. Falyughayyiru bilisani, dhe ta ndron me gjuhën e tij. E këto ka të bën me ndryshimin e sistemit edukativ arsimor dhe insistimin e edukimit të shoqërisë me vlerat e mirëfillta islame. Edhe andaj, ndryshimi i shoqërisë nuk vjen vetëm se me marrjen e pushtetit, me të gjitha komponentet që i ka pushteti si pjesë e manifestimit të fuqisë, por ka të bën me pjesën e vetëdijesimit. Ajo është sistemi ose plan programi edukativ arsimor. Edhe andaj xhamiat, shkollat, universitetet, mektebet, kurset, dershanet, klubet lirinore, klubet e sportit, krejtë këto janë pjesë e edukimit dhe arsimimit të një shoqërie. Dhe musliman në krejtë këto mejdanët me qenë të përzirë, që të promovojnë vlerat e islamit dhe të ndryshojnë botëkuptimet e njerëzit. Nëse ti e merë pushtetin dhe ka pjesën e fuqisë në pushtet dhe nuk punon me sistemin e arsimimit, ti mund është me majtë një dekad, dy dekada, tre dekada, pastaj e humbë. Sepse populli shoqëria fillon me të kundështu ty në vlerat që ti i promovon në përmes aparatit shtetënor. A nëse ti punon me sistemin e arsimimit dhe edukimit, edhe bën vetëdijesimin e shoqërisë tënde, atë ti e shton për krahjen e shoqërisë ndaj teje. Sot, ndoshta me gjitha shumë rand, por është ma let me kap kokën e forcës më një shtetë, se sa me bon ndryshimin e bot kuptimit të shoqërisë që është mbrenda të shtetit. Kjo ka qenë edhe më herët vështirë, ama sot është bua dhe ma vështirë. Pse? Sepse nëse ka një burim të edukimit dhe arsimimit të mirëfillt, ka me 10 burime të degenerimit dhe të prishjes. Edhe normalisht me prish është ma lehtë se me ndreqë. Edhe këtu une si hoxha dhe ti si xhamat, na duhet me kuptu sa duhet na me punu në edukimin e fëmijëve tonë, në arsimimin e tyre, në kujdesin që duhet me tregu ndaj tyre, dhe se ata duhet na të mbushim me informatat të bishme. Pak para se marrë në ders, po ma tregojnë një ndodhi të një fëmijës që është në kopsht, me një videoklip që e shef në një për rrjeteve sociale. Pra më ndo, fëmija vjen një kopsht ku merë edukat mirëfillt. Kopsht i dalluar për një angazhim shumë të madhë në edukimin atyre fëmijëve. Rastësisht e shef një klip me një për rrjeteve sociale. Edhe pasi që fëmija është tabula rasa, është jaj kaseta e zbrast që veç e shtyp butonin rreth në qizon, këtë që ka shef e ndëgjon në qizon, e ka
kapën. Edhe dhe shku shkon, e thot atë fjallë. Êshtë fjallë, dhe thot banale. Dhe ti paramendo, ti punon me javë, me muj, me vite, në edukimin e ati fëmijës, a i fëmijë spontanisht, pa, pa insistim, as prindit nuk donë, as a i fëmija nuk donë, as mësusi, isaj nuk, i ti nuk donë, spontanisht, e ndëgjon, edhe i gdhendën në kokë, edhe pastaj e përdorë disa herë. Shifënë dhe mund, të ashtë kemi të bëjmë me një fëmi 3-4 vjeqarë, ku ti planifikon, bën plan program shkollor komplet, edhe kalon me të 8 orë në ditë për të mësu gjera pozitive, një videoklip spontan i ndëgjushëm, kreta që ti ja ke ndërtu, ja prishë. A i s'ka mundësi mja humbë informatat tjera, ama mjafton që një moment i shkurt e jetës e ti e ka këtë informatë të keqe. E qka të themi na për ata që janë për shumës tash adolescent, 5-16 vjeqar, 17 vjeqar, që ato vet i lipin këto videoklipet e këqia. Edhe në nënën tjetër ku ti e shef se është bosh në aspektin e arsimimit e edukimit, sepse nuk lezon, nuk ka informatat bolshme, nuk ka edukim, nuk ka analiz. Në këtë situatë, kur aje është bosh, edhe prania e madhe këtyre klipeve të kësaj natyre kategorie, si ka mundësi aje me qenë dhe më i përgatitur nesër, kur të vjen një pushtetar, për shemë më thonë, e, kjo është udha me e mirë, aje me shku, kërët, s'ka me shku, ka me thonë, me gjithë se une të respektoj tyja, më mëndesë aje që ti e thua është gabim. E në prizmën e kësaj na duhet me kuptu se procesi i ndryshimit të një pushteti nuk fillon nga koka, por fillon nga baza. O ndryshimi i vetdijes të shoqërisë. Duke insistu në ndryshimin e plan programeve dhe rritjen e kualitetit të sistemit të arsimimit. Tash merr në këtë teori edhe krahasone me atë që ndodh te na. Ku sistemi arsimit të na, gjdo vjet është ma i dobë se viti që ka shku. Edhe andaj në krejtë si shoqëri dalin, shoqëri që nuk në intereson dituria dhe lezimi. Për kështë shkak në kena thonë vazhdimisht, shumica për neve dhe thotë u kalon java edhe muaj edhe vitet pa lezu asgja. Pa lezu asgja. E të ashtë si ka mundësit me qenë dikushin nesër, me pas peshe dhe vlerë, nëse ti si e njëri që lezën. Pse se shkollat tona nuk i bëjnë fëmijët e tonë të dashuruar pas lezimit, pas informatave të dobishme. Nuk intereson. Do të nëse është shkollë komerciale, private, atyre u intereson të amajnë nivelin e notave të larta pa i merituar të nota. Kryejnë mekanizma që me spikat vlerë nëse shkolle, po jo reale. Nuk krasohen me shkollat që janë me të vërtet fuqishme, po krasohen me shkollat të ngjashme dhe dalin si më të mira dhe me te promovin vetë vetën për me shtu numrin e nxënësve që i marin dhe për me shtu numrin e parave që i fitojnë ata. Ama nuk është se ata për një me kanë qëllim ndryshimin e vetdijes të fëmijëve tonë. Në këtë situatë, do thotë, e kishon fështirë ti me ndryshu gjendjen. A është e pamundshme? Nuk është. Lufta jonë duhet me qenë e vazhdueshme në rritjen e vetëdijes të popullit tonë, edhe shtimin e dashurisë për lezim dhe për informata të dobishme. Andaj edhe na, për shembull, me këto derse që atë punë e bëjmë. Pa marrë parasysh, a na vinë 5, a na vinë 50. Na kena me vazhdu me lujtë rolin e vetëdijes shoqërisë tonë. Edhe pastaj ndodhë që prej atyre 5-ve, ose 50-ve, ose 500-ve, ose 10.000-ve, del dikush që cili ka fuqinë e organizimit, edhe nesër e merë pushtetin, edhe e ka galen e ndryshimit, edhe punon me ndryshimin e plan programit dhe kurikulave të shkollave tona, ndron botkuptimin e shkollave tona, zhvillon dhe thot shkollat tona dhe fëmijët e tonë bëhen pastaj më pasionum pas lezimit, edhe normalisht pret pjasaj gjenate ndryshime dhe matë mëdoj. Kur s'ka mundësi me ndryshu të keqen me dorë, ndryshon me gojë. Shife,
Hadithi është i shkurt, ama elaborimi dhe zbërthimi hadithit është këtë jetë e njerëzimit. E tash vim të ajo që përcjen edhe nisa këtë hadith. E kush s'ka mundësi me ndryshu edhe me goj, atër e ndryshon me zemrën e ti. Dhe nuk duhesh me leju asë njëherë që ti me u pajtu me një gjendje të keqe që paraqitet para teje. Që ti ndoshta bashkë jeton me te. Sikur se puna për shembull në burg. Te burg mund të më shtin qeli me një njerëz që të keq. Ti padresisht kanë burgos, edhe për me të ashtu e ti dënimin në burg, shtin qeli me një njerëz që të keq. Ti s'ki mundësi me zgjedh qeli, se jë në burg. Ti s'ki mundësi me zgjedh njeriun që kemi qenë me tem në qeli, sepse se vendos ti. Ama ti e ki një mundësi, që ata s'mujnë me ta imponu. A ki me dasht, apo ki me uret atë me cënë të jenë qeli. A ti e vendosë. E tash, me të shtin qeli ti, me shtin burg, me shtin qeli, me të shtin qeli me një njëri të keqë, këtë të janë punë që ti s'ki mundësi me ndryshu. Ama me dasht, ose mos me dasht, atë që me ti është në qeli, është kjo ndorën tonë. Dhe ti kime mbjetu psikikisht, kime mbjetu ideologikisht, nëse kime vazhdu me urejt atë keqen që kinë qelin tonë. Mirë po, ditët janë të shpeshta. Nëse ti nuk e ushen urejtën tonë ndaj ati të keqit në vazhdimisht për çdo ditë, më ngjesh drejtë e darkë, pas 10 ditëve, pas 20 ditëve, pas 50 ditëve, pas 100 ditëve, pas 500 ditëve, ti kime fillu me u adaptu më atë keqen. Edhe ka mu boshatis zemra jote nga urejtja ndaj ti, edhe dalë nga dalë keme e pranu si fenomen normal atë njëri, e mos të flasën nëse zgjatë kjo, ti keme fillu edhe me dasht atë. E kur fillon me dasht keqen, qka ndodhë me ty, ti edhe ajë jeni njëtë, jeni të balambartë. Andaj dashuria, ndaj dikujt, rezulton qka? Pasimin dhe përkrahin e ti, me automatizëm. Dashuria ndaj dikujt rezulton pasimin dhe përkrahin e ti. Andaj na kur themi e duam pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, nëse duam ta kuptojmë a jemi të sinqert në këtë pretendim, në këtë deklarat, e shohim sa e pasojmë dhe sa e përkrahim atë. Nëse e pasojmë dhe e përkrahim, dashuria jonë që ka e sinqert. Nëse na nuk e pasojmë dhe nuk e përkrahim, deklaratat tonë janë të rrënshme, nuk vlen kur gjatë Allahu xhelal. Pas në dunjë. E kuptoni që ka të më thonë, urejtja e të keqës. E tani, problemi ma i madhë është se në shoqërit bashkohore nuk kultivohet në zemra tona urejtja ndaj të keqës. A në anën tjetër promovohet vazhdimisht 24/7 e keqëa. Edhe dalë nga dalë të ne zhduket ajo sasi e urejtjes që kemi në zemrën tonë ndaj të keqës, edhe minimumi që në ndodhë me neve është adaptimi me të keqen. Nuk e du, po e toleroj. Edhe tham, edhe kjo shifët në deklaratat, apo intervistat, mini intervistat, që bon shpesher si test social në përruk tona, për fenomenet negative. Qka me ndonë ti për shemëll për martesën e vajzës me vajzët? Nuk kam mendim për shemëll. Kjo është opcionin ma pozitiv. Është e drejtë e këtyre, kjo është opcion veç më negativ. Ska gjëtë keqë, kjo është më opcion edhe ma negativ. Po është normal, kjo është edhe ma negativ. Po është zhvillim shëqëror, kjo është më fundin e negativ. Shife, këtë kjo prej qëndrimit indiferent, deri të legjitimimi, deri të përkraja, këtë janë këtë negative. Kur ka me qenë shëqëre jo në gjallë, këtë janë dukuri negative. Janë degenerime morale. Ne jemi kundër dhe do t'jemi kundër në vazhdimësi duke luftu për të mbrojt popullin ton për këtyre fenomeneve dhe dukurive. Që kjo është qëndrim që të regonë se në zemën tonë ka urejtje për këtë keqë. Mirë por nëse e mërë një anket me bon shëqëri një gazetar me doa rukët e tonë, dhe e shohisht se 6-7-8 kanë me filluë prej minimum negativitetit dritë e maksimumi, 1-2 helbet në ka me dalë që ka me pas qëndrim pozitiv, faktisht në këtë rast, kundër kësaj rastit, po ka me qeni i sakt, fetarisht edhe komptarisht.
Tash, mesin e këtyre të mirëve kanë me pasë asë i thë, s'kanë përgjigje. Kjo është përsëri negativ. Se aji është kundër, ama s'ka guzim me thonë që është kundër. Anë dhe s'kanë përgjigje. Nuk du me dhonë përgjigje. I ikë intervises. A kësi ka plot, plot. Edhe këta janë me këta qitë. Nuk janë me të mirët. Ani pse ata në vete mendojnë se është fenomen negativ, duhet me kundështu, nuk banë me riu, ama në momentin që e s'ka guzim me artikulu, a e shërben agendën negative. E kuptoni sa është e madhe me urejt keqen. Ta është për shembull, problemi ma i madhë të ne është më kjo. Se shoqërit postmoderne, e keqa është relativizu. Edhe asku shpineve nuk donë me folë se ka dalë. E bardha është e bardhë. E zeza është e zezë. Na themi qka e bardhë, po mundet me kone dhe bëjhini. E relativizonë. E zezë, jo, mund me kone bëjhini, se tash mes bardhës edhe zezës, bëjhini është mes. Edhe zezës i themi bëjhini, edhe të bardhës i themi bëjhini. E relativizojmë faktin. E prerë, hakun, i themi ka mundësi mësë me konë hak, edhe batilit i themi ka mundësi mësë me konë batil. Dëvërtetës i themi, po, është e mundëshme që në vërtet, po ka mundësi edhe me pas diçka që pavërtet. Edhe të pavërtet i themi, është e pavërtet, ama ka mundësi me pas diçka dëvërtetëte. Kur të fillojmë kështu të relativizojmë dëvërtetat dhe të pavërtetat, atë na kemi fillu mo me devalvu. E kjo është problem shumë i madhë. Shumica e njerëzve sot, po flasë për besimtarët, janë në këtë kategori, fatkesisht. Edhe lufta e madhe bëhet mediatikisht, edhe ideologikisht, që me vazhdu ki devalvim deri sa këtë natin në shtrohemi të keqës. Edhe në prizmen e kësaj, e shohim na sa të kujdeshëm edhe sa të vëmendshëm ka qenë pejgamberët ndaj popujve të tyre. Pra ta ta s'kan lip as pushtet, as fam, as pasuri, vetë që kanë pas gajle popullit e vetë nëse ata vazhdojnë kështu, me bashkjetesin e tyre me të keqen, dhe relativizimin e të keqes, dhe pa guximin e tyre për ta kundërshtu të keqen, e keqa ka mu përhap edhe krejt ata kanë mu shkatru. Edhe të mirët edhe të qëtë. Me gjithë se në kësi situatët të mirët kanë qenë pakicë, e marginalizume, e parënsishme. Edhe në prizmën e kësaj, detyrohem të them edhe këtë, janë të gjitha thirjet fatkesisht, si pas analizës dhe studimit tim, të gjitha thirjet e disa hoxhallarëve që në emën të ruajtjes së devotshmërisë dhe fisnikërisë fetare tek xhamati, i thrasin në izolim. Edhe në getoizim xhamatin. Nuk e shohin të arsyeshme integrimin e xhamatit në rrjetat shoqërore për të ndryshuar ato me pretekstin se dëmet nga integrimi në shoqëri për ndryshuar gjendjen e shoqërisë ka kosto më të madhe të dëmit sesa përfitimet prej integrimit. Kjo është e saktë. Edhe kjo e ndihmon këtë shtimin e të keqes dhe paksimin e të mirës dhe izolimin dhe getoizimin e të mirëve dhe marginalizimin e tyre dhe largimin prej ndikimit në ndryshimin e rrjedhave të shoqërisë. Çfar rezultati mund me pas një thirrje një hoxhës që në ditën e zgjedhjeve, si kurse ishte djenë në Shqipëri, me dalë me thonë se dami nga pjesëmarrja e muslimanëve në zgjedhjet lokale në Shqipëri është më i madh se sa dobia, edhe i rënit një 3-4 dame që mund me qenë pjesë ato dame të zhvillimit shoqëror, mirë po, marginalizimi dhe getuizimi në zimamve ka dame dhe matë mdoje së ato. Se ti bosh aq i parënsishëm në shoqëri që nesër, të ndalet ty edhe drejta me folë për hakun. Edhe momentin që ti kemi dalë me kriminalizu LGBT fenomeni, kemi u përgosë. Edhe s'kime mujtë kemë me folas për të uhit njësër. Ama unë se kuptoj qash njëri me qenë me pas të pa qartë këtë fakt se zhvillime qoqërore nuk janë të më shirëshme edhe kanë me e pengu se cilin që ka me pas guxim njësër me artikulu me ndimin e vetë kundër këtë dukurive në vetë.
Nëse rrim na në marginat e shoqërisë dhe nuk jemi pjesë e grupeve që punojnë për ndryshu shoqërinë për ka e mira. Andaj, e fillova me këtë fakt, punën e bashkëtesë me të keqen. Se në momenti që ne hoxhallar tjetë rasti për integrim edhe për iniciativa për ndryshim shoqërisë, normalisht vazhdimisht flasim për ta akumulu mbrenda nesh urrëtin dhe të keqes. Që zemrat tona kur njëherë të mos jenë dakord me të keqen. Dhe mos pasmi pushtet për të ndryshuar të keqen me dorë, mos pasmi fuqi intelektuale akademike për ta ndryshuar të keqen me gojë ose me sistemet e arsimit. Atë swakun zemrat tona ka me qenë keqe urrëtin dhe këtë urrëtin zemrat tona kena me e akumulun vazhdimësi dhe s'kena më u pajtu dhe më u dakordu me të keqen në asnjë rast. Normalisht, janë edhe pjesë tjera përbërse që janë pjesë e këtyra ajeteve, për to dhe sharime detajet e këtyra ajeteve dhe vazhdem në desin e ashëm, duke lutë Allahun në ebditit të bishme dhe veprat mirat, në epsim qëtë në fjallë dhe veprat,